Anastasë Rush. U lind në 10 prill 1927 në Ersek. Shkollën fillore e kreu në vendin e lindjes. Për të vazhduar më pas arsimin e mesëm në Tiranë. Talenti dhe pasioni për artin ra në sy që në moshë të vogël. Dhe s'kishte si të ndodhte ndryshe. Pasi Anastasi u rrit në një familje artistësh. Ivanova, motra e Cacit, ishte një nga zërat më të mrekullueshëm të muzikës popullore koloniale. Vllai i tij Mondi, një kitarist dhe muzikant brillant. Ti je një nga artistët e shuar të Kolonjës që ke lënë gjurmë me vëmendjen tënde artistike. Një rrugë që nisi për herë të parë babai tënd Vangjeli, i cili që nga vitet e para të pashlirimit ishte një nga drejtuesit kryesor të lëvizjes artistike në Kolonjë, por familja ju është një familje të rradha që kanë nxjerrë njëri mbas tjetrës artist, duke filluar me ty si artist i humorit, duke filluar me Novën si këngëtare dhe me Mondin dhënë të ndëvogël si gitarist. Ti nuk bërë shkollë artistike, por me talentin tënd të veçantë i ka dhënë gase morje vetëm ati qyteti për mbi 20 vjetë me radhë, por edhe në shumë qytetet të tjera ku ke fituar simpatin edhe shamirës të spektatorve, por edhe mjaftë çmime në fushën e humorit, në takimet kombëtare që janë zhvilluar në atë kohë. Viti 1959. Lëvizjet e para amatore kishin filluar të gjallëronin një jetën e qytetit. Regjizori i parë i teatrit dhe estradës, zoti Ali Dilo, pikas talentin e Cacit dhe afron në premierën e tij të parë. Prenganisi rrugëtimi gjatë dhe i suksesshëm i tij. Ja si e kujton takimin e parë me Cacin, regjizori Ali Dilo. Caci erdhi tek mua, një djalë i vogël me flokë të dendrave dhe të zeza. Shikoj në sot sjell. Me flokë të fat, se ku gjithë në sasë atë nga të skel, duhet të bërtista me gjithë zërin e ti. Se s'kishtë mikrofon që ta të gjore të gjithë në sasë. Në këto kushtet të mëshira, me një punë vullnetare, ne të gjithë si grupë, që ishim bërë si një familje e vetë, arritëm të ambajnë qytetit me ato pak materiale që kishim në atë me strada, e me zhvegjë e tjetë. Me kalimin e viteve rritet profesionalisht, sidomos me ardhin e dy regjizorëve të njohur, Vladimir dhe Pascal Prifti. Luan në disa komedi. Kartela e Verdhë, Shilli Ndrikullave, Mimoza pyeti zemrën e të tjerë. Kujtojmë me respekt disa nga kolegët dhe partnerët e tij të skenës. Donika Kita, Petraq Botu, Loni Prifti, Robert Vangjeli, Rapi Rushi, Raqi Kosh dhe aktorin e njohur të skenës shqiptare, Xhevair Zeneli. Rushi, nuk e di, po mua do më pëlqente që gjithmonë të të trisja profesor Caci. Sepse pikërisht ti dhe miku joni për basket, Pascal Prifti, më keni mësuar që të hedh hapat e para me këtë magji që quhet skel. Nuk di çfarë do të uroj më parë në këtë 70 vjetor, po mendoj që nëse gjëra do kishin shkuar ashtu siç duhej, ashtu siç do rrethi Shqipërisë që personifikohej me një artist të madh, siç thoshin Lekuaj Korçës, Cekaj Beratit, Fadili Dursit, Parodisat e Blolës, edhe Erseka do të kishte këtë fatë. Me të drejt do të thoshin Caci Kolonjës. Të uroj në të 70 vjetor 700.000 të mirë të përqafoj me malë. Gjevaj. Talenti dhe pasioni për skenën e shtyn të kryej kursin e regjizorës në vitin 1973. Një vit më vonë, hap për herë të parë
teatrin e kukullave. Me premierën, Veza e humbur. Duke marrë kështu statusin e themeluesit të këtij teatri. I mbështetur nga një kast aktorësh të talentuar, nuk do të mungonin dhe çmimet. Në vitin 1990, në takimin kombëtar të teatrit të kukullave në Sarandë, fiton Flamurin, me dramatizimin me maska Kush këndon më bukur. Po me të njëjtën shfaqje në Tiranë, i akordohet çmimi i parë. Ja si do të shprehëshin disa nga kolegët e tij të atyre viteve. Të njëjtat këtu, edhe flasësh për një mik, si ta themi, është ne. Të flasësh për një shok, si ta themi, është kënaqësi. Të flasësh për një aktor, edhe partner, si ta themi, është përgjegjësi. Sa si? Përshëndetje, miku im. Të ma gëzosh ditëlindjen. Ti për mua, përveç se miku të mirë, ke qenë dhe mbetesh aktori mi adhuruar dhe pikant i humorit. Me gjithë kohën i limituar, unë prapë e mora veç të si. Që e marta i tha të mërkurës, që ti thosh të jetë, sa e din të e prendja, që e shtuna kishën djeles, ditën e anë, datën dhjetë, sa që ka ditëlindjen. Të uroj dhe njërë, fat e lumturi, miku im. Dhe dëgjo, je të gjatë, e di që do na ftosh edhe për 80 dhe 90 vjetorin. Mirë, unë kam mendimin që ku osohu mirë dhe do sillemi mirë patjetër, do na ftosh edhe për 100 vjetorin. Të përshëndes. I dashur Caci, në këtë përvjetor të ditëlindjes tënde, të uroj nga zemra gjithë të mira, të urime, të përzemërta, paç lumturinë jetë. Ka qenë fat i madh, Caci, që të kam pasur bashkëqytetar dhe e ndronja që të bizedoja me ty. Po, fat i madh më bëri që unë të, edhe të bashkëpunoja me ty në estradën e Ersekës edhe ka qenë një fat i madh për mua që kam bashkëpunuar me ty dhe edhe ti ke qenë për, jo për mua, po për gjithë brezat në Kolonjë ke qenë idhull dhe të gjithë me ziprismin të shikonin në skenë. Ke qenë i mrekullueshëm, Caci, në gjithë vitet që unë të kam njohur dhe të uroj edhe njëherë përzemërsisht shëndet dhe lumturi paç në jetën tënde. Edhe në qinë, Caci. Ti, Caci, ke një gjithë veçantë, sepse ke qenë dhe një shok shumë i dashur për të gjithë. I ke ndihmuar të gjithë, i ke përkrahur të gjithë, i ke mbështetur të gjithë. Dhe kjo është një veçanti që kanë vetëm njerëzit e rrallë artistë si punë të në. Ti i ka dhenë edhe fëmijëve dhe qytetit gëzim të madhë, me gjithë dhe shfaqje artistike si regjizorë në teatrin e kukullave. Një jetë shumë e gjatë artistike për mbi 40 vjetë dhe ti meriton vetëse urime nga më të mirat, urime. Puna si regjizor do të ndërpritet përkohësisht në vitin 1992 për shkak të ndryshimeve politike në vend, për të rifiluar përsëri në vitin 1999, por të erë me një brejstëri në aktorësëri. Koqo Qirit, luftëtar Mullaj Meri, Florent Prodani, të së bashku me Tacin, bëni një katërsh e humorit simpatik. Një njohje për Tacin, gëzojnë sot dhe aktorë të rinjë, Erion Isaj, Esiliano Gjelolari, Ilia Kaq, Rinald Kasko e të tjerë. Për këtë punë kolosale, për këtë mjeshtër të madhë, Bashkia Ersek i akordon në vitin 2007 Zotit Anastas Rusht titullin Mirë Njohje e Qytetit. Bashkia Ersek, me vendimin e kryetarit të 24 martit 2007 e propozimit të kryetarit të bashkisë dhe drejtorisë së qendrës kulturore Pardonori Ersek, me rastin e 6 gjetorit të lindjes i jep Zotit Anastas Vangjelin Rushit
certifikat në njoki, me këtë motivacion, për kontributin e dhenë në vite, për gjallëgjimin e jetës kulturore dhe artistike të qytetit tonë, sidomos në zhanrin e humorit dhe si regjizori i teatrit të kukullave. Qeveria, se si pas porosisë parlamentit evropian edhe ambasadës amerikane këtu në Tiranë, nesër në orën 9:00 do të bëhet zënja e diellit. Do me thënë eklipsi, e kupton ti? Prandaj, do të më lajmërosh të gjithë popullin të dalë në shesh për të çoditur këtë dukuri të rrallë, se nuk e shikojmë shpirt, më me veshti. Po. Në qoftë se bie shi. E po marrim ombrellat po ashtu. Po jo. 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 Do të më mbledhësh të gjithë siç janë këtu në pallati i kulturës, se në shi nuk duket eklipsi. Në rregull. Shëndet. Po, po. Alo! Alo! Uto! Në prefekti? Ti uto rrune, ku që njëve? Prefekti apo, prefekti, që që rrune? Me urdhër të ministrit? Po? Bansonim tja po jo? Ja, ti uto, Me urdhër të ministrit? Po? Nesë në ora 9:00? Po? Pe e zënja e djelit? Ti uto? Do me thënë eklipsi? Po? Merë një masa që gjithë popullit jetë në shesë? Në rrasë të bjeshi, zënja e djelit nuk do bëhet në sheshë, por do bëhet prënda në Palati Kulturës. Por e vesho, me një masa që djeti gjithë popullë jore. Ajde, me një masa. Kulturës! Gjë që ndodhë, jo zotitë! Gjurdo!
Në rast se pije shi, prefekti do ta zer dielli në shesh, morë vesh. A morë vesh mo? Lajmëro popullin aty. Ligjari dhe fani vend, nesë në orën e në sabohu dhe të këshamit, do të bëhet e rëshidi prefektit për arshyë e të tjetë. Në rast se pje shidë në palatin e kulturës, dhe që nuk do të erë, të gjithë të blinë e në shetë. Bashkim negociatas me bashkimin evropian, u vendos që ne do t'i marrim shi në Greqi. Ja. Po. Plus 10 milion metra kub shi në Greqi. Si thua që shtuam tani më duam? Shtuam se shiu. Edhe drita. E po thonesh nuk thonë për bushata më. Do do rritim rrogat. Po. Do rritim pensione. Po, do ulim taksa. Do ulim taksime, do ulim energjime. Edhe ne u çorëm dhe bro rritëm. Edhe asnjë nuk ka rritur. Pritëm me ditë, me letë, me orë, edhe vetëm me presh në dorë. Iku dita, erdi natë. Po miri ka zemi farës. Natë pa drita dhe shumë vapë. Po e natë pa drita, po dhe drita si natë. Ke fajmë, pa shumë. Dëgjono,
se për të pirë benë si benë, ne hejnë pa gurë me ojtë gazë, do vaj pa gazë duar. Po për të larë! Nuk vërna. Jo, dojnë të atinja sa kokini, pa. Ja unë kam që për falë që që jam larë. Po ti po të... Unë e jam votë motë e rri viti. Po ti po koqo? Unë që përbar jam i nevojë. Po nuk i një fajma, jo. Se dhe që të batona nuk rrjet ujë, po vetëm... ...ajër. Përse nuk marri lash, një kur që ati që t'ja bej puf në vesh. Nuk e dimëm, dhe që lash pimi të në. Po dhe alasoj që kjo. Mirë zonë që këtu të këne, dhe të përra gjithë të skatuar e më. O s'ka më një që i gojë i këtu më, në më gërë i gojë i këtu. E zemra s'kemi? Iqit. E kam që kokë në rende, kam. E të prova që i mërë. E pra e, të takojme në disko. Po dhe, e disko e burqin në pra, atje. Pa. Ciao zemra, të full spirti. Sot ka përqen një tit interesante. Whisky, shalka, pak Beethoven, edhe në fund nëna i qefit. O zot, një dollë. O zot i mas! O zot! Një ku jeta ime? Kushta këtë? O zot! Kushta këtë maj, më treqin? Gjyshe? Po gjyshe ime nuk me prom një! O zot! Po gjyshe! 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 O, gjyshe! O, gjyshe, 20 vjetë i vdekur që do të bësh bua një mjashtë, dhe erbër të shmëhalën të njata! O, gjyshe! Se që ga apër që rishuj, maj! A flohën që të putë që gjyshe në gjyshe! Të putë! Ime me! Ime! O, gjyshe! Gjyshe! Përbal!
me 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 Se que não se chegar nisso aqui, ó.